Allahun e falenderojmë, prej ti ndihmë, falje dhe zemë kërkojmë, për shëndetit lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhammedit Alehi Salatu vë Salam ja dërgojmë, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjitha tyre që ecin rrugës e ti dhe kapën për mësimet e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit tonë, po i kthehemi temave të cëllat, me cëllat kemi filluar që nga fillimi i sezonës. Pra, deri më tani kemi folur rreth jetës bashkëshortore, probleme bashkëshortore, zgjidhjen e problemeve bashkëshortore, dhe tani do të kalojmë në një fazë tjetër që nënkupton zgjidhjen e problemeve përmes shkurëzimit ose ndarjes kur nuk ka zgjidhje tjetër. Mirë, po normal që shkurëzimi i ka rregullat e veta, i ka disa dispozita, i ka normat dhe i ka disa preventiva, masa preventive për mos me ardhur deri te shkurëzimi. Sidoqoftë, sot po fillojmë me një temë si hyrje e asaj që e lajmëruam më herët, e që nuk kupton mendësia ose logjika e zgjidhjes së problemeve bashkëshortore. Kur themi probleme bashkëshortore, nuk është diçka e shumë e rëndë ose nuk është diçka e padëgjueshme, sepse nuk ka qef bashkëshortor, vetëm se ka probleme. Po kush më shumë e kush më pak, kush i zgjidh më lehtë, kush nuk i zgjidh më lehtë, dikush është i prirë që me nxjerr probleme, dikush është i prirë me i shujt problemet. Mirë po, qef bashkëshortor pa probleme nuk ka. Allahu i lartësuar kur na e rrëfen jetën e të dërguarve pejgamberve, njerëzve më të mirë në rruzullin toksor, kur e rrëfen jetën e tyre në Kur'an tregon që edhe ata her pas here, edhe pse në raste të pakta, edhe në situata të caktuara, kanë pas aty këtu ndonjë mosmarrveshje bashkëshortore, mirë po, domethënë edhe si njerëz më të mirë, edhe si njerëz më të dashur të Allahut, nuk e kanë pas komplet jetën bashkëshortore pa asnjë problem. Sepse s'ka, jetë s'ka për probleme, sepse jeta e kësaj bote është jetë me probleme, me telashe, me sprova. Se jemi arë për mu sprovë, Allahu i lartësuar thot, dhe kështu ju kemi bas sprovë disa për të tjerët. Të bëhën njerëzit sprovohen me njëri tjetërit, kështu që edhe bashkëshortët sprovohen me njëri tjetërit. Normal, duke jetu mbi bazën edhe mbi parimin e respektimit, e vlerësimit, edhe shuajtjes së problemeve ose mos njësimit të problemeve sa u matej për që tjetë e mundu mënyrë që ta kalujem këtë jetë sa më pak të loshe dhe sa më mirë. Mirë po, a ka mundësi me kalu pa probleme, s'ka mundësi. Pra të, më thonë, kjo është si regull të cilën duhet ta kemi parasysh se jetë bashkëshortore pa probleme nuk ka. Ose jeta bashkëshortore, prej as deri në gjë me qenë okej, okay, edhe gjithë shka mi, edhe gjithë shka në regull, as hedrime, as mos marveshje, as nga të resa, ja, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi, për arsye se jeta është e tillë. Jeta është e tillë, pastaj me një njeri sa më të gjatë që rrinë, normal që pritët me pas fërkime më të shpeshta. Edhe mos marveshje më të shpeshta, sepse edhe bisedat janë më të shpeshta, edhe muhabetet janë më të shumta me te. Edhe në këtë formë, domethënë këtë formë edhe bashkëshortët, por derisa shumicën e jetës e kalojnë me njëri tjetrin, normal që ka edhe mosmarrveshje, ka edhe probleme. Andaj të vendosim në kokën tonë se jetë bashkëshortore pa probleme nuk ka. Kjo nuk do të thotë që na me nxit problemet. Ose na kur na ndodhin probleme në jetën tonë bashkëshortore, ose kur ndodhin bashkëshortë na mungzo, absolutisht. Mirpo, kjo është një realitet që duhet me e kuptu, edhe duhet pastaj më umësu me te, se jetë bashkëshortore pa probleme nuk ka. Mirë po, qëllimi i kësaj është pse, pastaj ku është roli jonë, ku është pozicioni jonë karshi këtyre problemeve. Fillimisht, duhet që të ikim problemeve në maksimum, duhet të mos bëhemi objekt i problemeve, ose të mos bëhemi element i problemeve. Mirë, kur të ndodhin problemet, pastaj duhet mundohemi që ato të shuajmë sa më mirë, sa më lehtë dhe sa më në mënyrë të arsyeshme. Kjo është rregulli e parë. Rregulli i dytë thotë nuk ka mundësi një problem, një ngatresë, mu evitu ose mu largu me të njëjtën logjikë me të cilën është shkaktuar problem. S'ka mundësi. Do të thonë çka duhet më ndrum metodën, për arsye se me çat metodë deri dje jemi të shkaktuar probleme. Për shembull,
disa probleme në jetën bashkëshortore ndodhin si rezultati nervozës. Tash nuk ka mundësi me të njëjtin logjik, domethënë me nervoz me i zgjidh ato probleme. S'ka për arsye se me nervozë kemi shkaktu. Apo pastaj disa probleme në jetën bashkëshortore ndodhin për shkak të xhelozisë. Ne tash prapë me xhelozi ose me të njëjtin tempo të xhelozisë nuk mundemi me i zgjidh ato. Mirë, po duhet më ndolë edhe me korrigju veten. Xhelozia ka qenë në rregull? A ka qenë mrena kufive të soj? A ka qenë normale? Mirë, nëse s'ka qenë normale atëherë, do të me uldozën. Nëse ka qenë normale atëherë, me hulumtu një formë të zgjidhjes së problemit. Disa probleme ndodhin për shkak të dyshimeve mes bashkëshortëve. Tash, duke qenë prezente ato dyshime, edhe duke qenë aktuale, nuk ka mundësi me u zgjidhë problemet, sepse problemi u shkaktu pikërisht me to. Edhe mos marrveshjet edhe telashet janë shkaktuar me në këtë formë. Andaj çka na duhet më ndru? Duhet më ndru formën e të menduarit. Duhet me ndru formën e të vepruarit, edhe të kërkojmë zgjidhje jashtë asaj forme me cilën e kemi shkaktuar problemin. Pra mos harrojmë edhe një herë, rregulli i dytë thotë se nuk ka mundësi një problem më u përmisu, më u korrigju, më u evitu me të njëjtën logjikë me cilën e shkaktu. S'ka. Pse? Sepse nëse e tentojmë me të njëjtën logjikë, do të hom përmes imponimit ose përmes dhunës ose përmes detyrimit mes bashkëshortëve ose përmes nervozës, nëse tentojmë me i zgjidhë këtë problemin, a vetëm kemi më sjell të njëjtin problem. Madje kemi më trosh problemin ose ndoshta kemi më shkaktuar edhe problem tjetër. Pse me çet logjik, me çet formë të ecurit të veprorit e kemi bërë çet problem. E kemi bërë çet të loshe ose çka dush me i thonas. Atëherë çka do të mendoj? Do të mendoj. Nganjëherë është shumë e rëndësishme që njeriu, sidomos bashkëshortët këtu, me dal jashtë problemit. Me tentu me dal jashtë problemit. Edhe me shiku problemin, me shiku telashen, me shiku mosmarrëveshjen prej pozicionit jashtë. Sikur ata që e shikojnë lojën prej jashtit, shumë më mirë e shikojnë pozicionet se çysh do të më lëvizë, ka do të më lëvizë. Edhe del prej problemit. No, sepse tu qenë pjesë e problemit, tu qenë mrena problemit, është problem shumicën e rasteve më të zgjidhja. Ose me gjithë zgjidhje, mi del pak jashtë problemit. Del jashtë problemit, llogaritë veten që si e pjesë e problemit, mirë, çka do të kishe me vepru, sikurse i njëti problem, të njëjtin telashe kishin me ardh njerëzit edhe mua ankutë ti. Çu shef kisha zgjidhë aty? Çfarë këshillë kisha thon? Çfarë mosa kishe ndërmarr? Mirë, ndërmerri ti. Do, del jashtë problemit, tan, edhe pastaj mundohu me ofru zgjidhje. Pastaj një pjesë e madhe e problemeve duhen vetëm ja gjithë kodin. Nuk janë të pasgjithshme. Nuk janë pa e vetushme. Mirë, po dojnë me jazgjit kodin. Sot, dhe vë thonë, kjo është e letë mu kuptu, se teknologjia sot nuk vepran vetëm se përmes kodeve. Kodin në telefon, kodin në kompjuter, kodin në teknologjia të ndryshme, dhe thonë, se ki kodin së mund është me shfrytzu, e ki për para, e ki ndorë aparaturën e cila mundet me kushtu ndështëta me miliona, mirë, po s'ke këtë. Të më honë, aparatura kushtën milionëshe, mirë po kodi cili i ka 3-4 shifra, nuk e ke, së mund është me punu me të. Edhe të problemi. Të më honë, sa dush me qenë problemi i madhë, sa dush më të duk i pas gjithëshëm. Mirë, të hollum të ja kodin. Të më honë, qka e shka këtaj këtë problem? Prej qka erdhëm, ose prej ku erdhëm dhe e të këtë problem? Qka e nëziti? Mirë, gjaj e kodin. Pasaj, kër e gjenë kodin, e zgjidh problemin edhe më të madhen. E i qonë kodin e teknologjisë, qëfarë do teknologjia të jetë, sa do e sofistikume, sa do të jetë e avancume, si ta kesh kodin mundesh, pastaj me hopë dhe me punu me të. Dhe regulli i tretë, kur jemi të mendësia, ose mentaliteti, i zgjidhjes së problemeve, bashkëshortore, regulli i tretë, thotë se martesa nuk duhet të trajtohet si kurse aktet e rëndamta. Ola po e vlej që të kjerë, nuk dole të mirë, nuk së mdele ndroj shpejt. Apo, ose po e baj që të pazar, ose po e baj që të shqit blerë, ose po e baj që të kontrot, nëse më ecë mirë, nëse së më ecë, e ndërprej. Martesa nuk duhet me këtë logikë, absolutisht. Kjo është, të është rreziku permanent për një pjesë të madhe të të rinjëve të cilët hynë me këtë logikë dhe me këtë mendësi martesë. Ola po e provoj, hajtë të provoj. S'ka të provoj. Për arsye se kur hinë me provu, në momentin e parë që ndeshesh me problemin atë vogël, a nuk po shkoj ka. Hajde tash t'i japim. Edhe dorëzohet. Për derisa logjika edhe mendësia e martesës është që unë po hinë martesë me kriju një familje,
me gjithë shokun e jetës, edhe bashkarisht me ndërtu një familje të shëndosh, me eduku fëmijë të mirë, edukat mirë, edhe me ndihmu një tjetrit. Edhe në këtë formë duhet t'i qasemi martesës, sepse Allahu i lartësuar, të vetëmit aktit martesor i ka thonë mi thekun galit, ditha aktet e tjera janë aktet të rëndënda. Ndërsa aktit martesor i ka thonë beslidhje e fort e trash, s'ka më miro masët, nuk ka më u këthy për gjithë shka, dhonë pengesin e parë, problemin e parë, nervoza e parë, ose prishja e disponimit për herë të parë, ja Allah neve nuk nashkan, ose nuk është kë personi jetës për muë, edhe okri. Pse? Sepse kemi hime më nësin që hajtë për provojnë, në vest, në shkuf, në baft, ja, s'ka në martesën baft, martesën shikoj e mirë, gjej e mirë, holumtoj e mirë personin, i cili të përgjigjet në cilësit dhe vetit dhe moralin, karakterin që e ka, të përgjigjet tyje, edhe pastaj hynë me të në një jetë të cilën me ndonë, mësë me i dhonë fond posë në vdekje. Edhe kështu janë martu të parët tonë, edhe kështu janë martu babalartë të tonë, janë martu gjyshu i tonë, edhe për ata kanë përbalu probleme që neve sëpë në duken te i përtrona, qysh i kanë kaluat atë këto probleme, qysh kanë mujtë me përbalu kështu, kanë mujtë me përbalu për arsye se martesën e kanë pasë mbi këto probleme, familjen e kanë pasë mbi këto probleme. E kështu që ne po dojmë me ndërtu një shtëpi të shëndosh, një shtëpi të madhe në të cilën me banu deri sa të jemi gjallë. Jo, nëse a e ndërton shtëpinë dikush, që nëse sëmdukët e prinqi e bëjnë tjetër. Jo, pse? Se shtëpia nuk mund të kallaj, nuk është që shtëpia sa herë të na ndron qefi, ta ndrojmë edhe shtëpinë. Ai një herë marrohet. A thonim kështu po? Edhe martesa një herë bëhet. Ose llogaritë që martesa një herë jetë bon. Edhe pse, domethënë ka dhe forma tjera, domon ka forma kur i jepet fund martesës, mirë po në esencë martesa bëhet një herë. Unë e përmartuna me gjithë shokun e jetës, me ndërtu familje të shëndosh, edhe me eduku fëmijë të shëndosh, me edukat mirë. Kur hime këtë mëndësi në martesë, atëherë çdo problem sa do i madh me qenë për ballë neve, kime me pa të vogël. Ama kur hime mëndësin që, vallaj, hajtë nëse pajtuam, nëse përputhemi. Mirë, problemi ma i vogël, ja, pëshe që s'jemi s'përputhemi na. Na nuk jemi për njëri tjetërin, edhe du të me i dhonë fund kësa jetë mirë. E nëse shkojmë me qëtë logikë, kur s'kanë me vazhdu martesat e tëuna, sepse nuk ka njerëz me cilët përputhesh komplet me ta. Mirë po, janë pikat kryesore, janë çështjet madhore, me cilat nëse përputhemi, tjerat anashkalohen. Tjerat janë të leta për mu kalu edhe për mu të i kalu, edhe si probleme nëse. Në këtë formë pra, këto ishin tri pikat shumë të rëndësishme të cilat duhet të kemi parasysh kur duhem të evitojmë problemet bashkëshortore ose duhem të zgjidhim ato nëse ka ndodhur ato. Domthonë e para është se nuk ka jetë bashkëshortore pa probleme, por se nuk ka problem vetëm se ka zgjidhje. E dyta, nuk përmisohet gabimi me të njëjtin logjik me të cilën e kemi shkaktuar. Duhet të holumtu zgjidhje në forma tjera. Edhe e treta, nuk hymë në martes me logikën edhe me mendësin se hajtë nëse më shkanë tasho, apo pështot me ju, pas ta i japim fund. Jo, nuk duhet këtë formë. Shtoja kësaj edhe një element tjetër, e cila po thuj se i prejkë të gjitha këtu pika që i përmendëm, ajo është se gadishmëria për me zhjith problemin, për arsye se ka njerës që nuk janë të interesum, ose ka njerës që është interesum me zhjith problemin, nuk është interesum me sjell probleme, me sjell telashe, nuk është interesum absolutisht me zhjith probleme. E këtu pastaj, kjo është problem në vete, që duhet më utrajtu, mirë po na po themi për një person i cili ka hyrë në jetën bashkëshortore, edhe donë me ndërtu një familje të shëndosh, me pos pasardhës të mirë dhe të shëndosh, atëherë nëse ballafaqohet me problemet, bashkëshortore, ja, pra këto tri regula janë shumë të rëndësishme, tri regula të orta, në bazë të cilave nëse vepron, gjdo penges, gjdo problem, gjdo teloshe, për bol ka me pas më të lehtë për të kaluar dhe më të lehtë për të nënshtruar. Për ndryshe, nëse si nuk i përfil të regula, do t'i nënshtruat problemit. Nëse i përfil të regulat, do t'a nënshtruan problemin me lejën e Allahut të lartë.